Sonte mbyllim seancën e parë freudiane në kolltukun e Freudit. Me shërim të plotë. Me këtë vajzë Me shërim. fantastike. Fantastik. Billin do e merrni t'ja çoni burrit apo e doni për vete? Billin do ma paguj Zoti. Billin ja pagu ka Zoti, po Zoti s'jep gjë gruje, unë punova këtu i orë. Hajt po marr këto dy puthjet për këtë seancë dy Kam, puthje. kam ca lek me vete. Nuk ka gjë se ti më ke fal mu fustanin, e, po Jo, më ka, ja, ta më ka fal për parsen e punës. Shif këtu, shif. Ka fal për 5 leksh. Ah. Unë jam robi më i pasur në fermë. Mos Rujeni harro. për seancën e dytë, fute ke xhepi, fute ke xhepi, rujeni për seancën e dytë, se këtu jemi pa gjë fare. Faleminderit shumë, të dashur Faleminderit, spektator. më shërove. Kjo ishte një E seancë. sugjeroj këtë zonjën, këtë magjistricën këtu, është më e mira që. Unë kam marru për psikoterapi ke Zigmund Freudi, mund të më quani dhe magjistric. Dhe magjistric. Si të doni quajeni. Filxhan e shoh nga tezja burrit, nuk e kam marru ke Zigmund Freudi, po këto që po them i kemi Mua më i kemi shëroj. lexuar. Mua më ekzorcoj. Duket pak më e lehtësuar. Po, Nuk ja, mund me një ja, seancë, Ja, po. është e vërtet. Është e vërtetë, Zako?